Ministri i Brendshëm Davlan Balla zhvilloi një takim me strukturat e policisë së Tiranës për t'i falenderuar për mega operacionin që goditi 23 rjete kriminale dhe e çoi në pranga 233 shpërndarës droge. Balla theksoi se operacionet e tilla janë treguesi i angazhimit të policisë së shtetit kundër çdo veprimtarie të paligjshme. Është një prej atyre goditjeve që bën krenar secilin prej antarëve të organizatës së policisë shtetit. Gjej rastin të falenderoj sot jo vetëm gjithë strukturat e policisë shtetit, por të falenderoj personalisht të gjithë prokurorët të cilët bashkëpunuan me policinë e shtetit gjatë këtij operacioni i cili vazhdon. Por duhet të falenderoj dhe gjyqtarët. Balla nënvizoi edhe një herë rëndësinë e krijimit të një perimetri sigurie përreth shkollave dhe goditjen e çdo veprimtarie kriminale. E ndërsa bëhet pak më shumë se një javë pak nga fillimi i vitit shkollor, ku prezantuam paketën e sigurisë së shkolla, e cila ka në themelin e vetë krijimin e një perimetri sigurie përreth shkollave, policia po godet ashpër me gjithë forcën e ligjit të çdo lloj veprimtarie antiligjore dhe kriminale. Balla u shpreh se duhet më shumë punë për të identifikuar personat në kërkim, për të cilët tha se do të ketë bashkëpunim me Europol dhe Interpol. Balla gjithashtu vënë duke faktin se në Shqipëri do të organizohet për herë të parë konferenca europiane Interpolit, dhe kjo vjen edhe si vlerësim për punët dhe arritjet e policisë së shtetit shqiptar. Policia e shtetit ka marrë një vlerësim të jetë pozitiv.